I nderuar zotëri Imri Demelezi, ushtrues detyre i Ministrit të Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural. Të nderuar zotëri Bejtush Gashi dhe Kujtim Lepaja, kryetar bordi dhe drejtor ekzekutiv të shoqatës Mjedra e Kosovës. E nderuar zonja Astrid Vejn, drejtore e Caritasit Zvicran në Kosovë. I nderuari profesor Endrit Kullaj nga Universiteti Bujqësor i Tiranës. Të nderuar përfaqësues të institucioneve, të nderuar partnerë zhvillimor, kompani eksportuese dhe ekspertë ndërkombëtar, të nderuar fermerë, gra e burra të tokës, të nderuar të pranishëm. Mirë se u gjetëm në edicionin e 10 të konferencës së Mjedrës, një jubilej i merituar që përmbledh një dekadë pune, durimi dhe inovacioni. Këtë vit kemi mbi 350 pjesëmarrës, fermerë, institucione, partnerë, kompani eksportuese. Kjo sallë tregon qartë se frutat e imta nuk janë kulturë e vogël, por janë një sektor i madh me ambicie, ndikim dhe me shifra. Këtë vit pjesë e kësaj konference janë edhe 30 fermerë nga Shqipëria, të cilët kanë nisur të kultivojnë mjedrën sipas modelit Kosovës. Një model i konsoliduar nga shoqatra Mjedra e Kosovës, me mbështetje profesionale në këshillim, organizim të sektorit dhe në ngritjen e standardeve prodhuese. Kosova e sotme është një histori suksesi që po forcohet nga viti në vit. Një vend më i sigurt në Evropë, me institucione që profesionalizohen, me sundim të ligjit në rritje dhe me financa publike të shëndoshë. Kjo performancë nuk është rastësi, është rezultat i reformave të qëndrueshme, bashkëpunimit me partnerët tanë ndërkombëtar dhe përfshirjes reale të të gjitha komuniteteve. Sot Kosova shfaqet si partner i besueshëm euroatlantik, i përafruar me politikat e aleatëve, me rritje ekonomike solide, bankë qendrore moderne, sistem financiar të kapitalizuar mirë dhe me paqe e siguri e cila është përmbajtësore. Kjo klimë stabiliteti, transparence dhe parashikueshmërie është arsyeja pse sektori i frutave të imta, mjedra, dredhza e boronica, po gjen tregje të reja, çmime më të qëndrueshme dhe kontrata afatgjate, duke e kthyer suksesin demokratik e ekonomik të vendit në të ardhura të prekshme për familjet tona rurale. Thuhet se sekreti i suksesit në fermë është kombinimi i tokës pjellore me politikat mençura, standarde të larta, më pak burokraci, ujitje të mirë dhe kontrata të ndershme për fermerin. Dhe kur këtyre u shtoj partneritetin e qëndrueshëm mes shoqatës, qeverisë dhe tregut, atëherë vjelja nuk është vetëm e mirë, por e sigurt, sektori më konkurrues dhe me të ardhura më të qëndrueshme për familjet tona rurale. Sot Kosova ka ngritur një zinxhir të plotë për frutat e imta, nga pemishtet te qendrat grumbulluese, përpunues e eksportues gjithandej, të cilët e kanë shndërruar bashkëpunimin në avantazhin tonë më të madh konkurrues. Pra jemi më konkurrent për shkak se bashkëpunojmë më shumë. Aktualisht në gjithë vendin kultivohen rreth 1000 hektar me mjedra, rreth 180 hektar me boronica, një bazë e fortë që e kemi rritur vit pas viti. Edhe kur vjen puna te shifrat, kemi arsye për optimizëm. Zgjerimi i shpejt i sipërfaqeve me mjedër ka qenë shembullor, nga rreth 20 hektar në vitin 2011, në rreth 1000 hektar sivjet, duke e bërë mjedrën një nga kulturat bujqësore me përfitimin mesatar më të lartë për fermer. Diku rreth 96 të prodhimit tonë eksportohej, pasi konsumi i brendshëm ishte shumë i ulët. E sot, falë rritjes së ndjeshme të kërkesës nga qytetarët tanë dhe orientimit drejt ushqimit të shëndetshëm, eksporti është rreth 75%. Pra eksporti e dominon konsumin e brendshëm, po jo aq shumë sikur dikur, 96 me 4%. Tash është 75 me 25%. Ndërkaq pjesa tjetër konsumohet si në tregun vendas të Shqipërisë, pra një zhvillim pozitiv që tregon se familjet tona në përgjithësi po konsumojnë më shumë produkte cilësore vendore. Andaj edhe konsumimi i frutave të imta është i rëndësishëm jo vetëm për bazën ushqyese, por njëkohësisht edhe si faktor shëndeti. Dhe në këtë kuptim, Qeveria e Republikës së Kosovës, unë si kryeministër, jemi të interesuar që të vazhdojmë t'ju mbështesim gjithnjë më shumë. Pavarësisht rritjes së konsumit të brendshëm, megjithëkëtë, pjesa më e madhe e prodhimit, të gjithë e dimë se shkon për eksport, duke gjeneruar rreth 10 milion euro të ardhura dhe duke mbajtur mbi 2500 vende pune përgjatë zinxhirit. Kjo është ekonomi reale për familjet tona. Ndërkaq, sezoni i këtij viti për boronicën e kultivuar shënoi rritje të prodhimit rreth 15% krahasuar me vitin 2025, me rreth 4 milion euro qarkullim, dhe ky sinjal i qartë se ky nënsektor po forcohet me avantazhin tonë të daljes së hershme në tregjet europiane. Edhe në rastin e boronicës, sikurse në rastin e mjedrës, është rritur edhe eksporti, por edhe konsumi vendor. Gjithashtu, sipërfaqja e kultivuar me dredhza është shtuar në mënyrë të qëndrueshme nëpër vite. Në vitin 2004 kanë qenë vetëm 14 hektar, e mbi 200 hektar janë këtë vit. Një zgjerim që pasqyron interesin dhe kthimin e mirë nga kjo kulturë. Këto nuk janë thjesht shifra, numra, janë histori investimesh, zhvendosje drejt kulturave me vlerë të lartë, ngritje të kapaciteteve frigoriferike dhe certifikimesh cilësie. Janë prova se bashkë, fermer, shoqatë, sektor privat, komunat, ministritë dhe partnerët mund të kalojmë nga potenciali në performancë. Si qeveri, prioriteti ynë është t'i japim këtij sektori mundësinë të fluturojë edhe më lart, edhe më gjerë, por me rrënjë të forta në standarde dhe në qëndrueshmëri. Këtij qëllimi i shërbejnë tri politika praktike. E para, financim i mençur për prodhim e përpunim. Do të vazhdojmë mbështetjen për pemishte të reja, sisteme ujitje, rrjeta kundër breshrit dhe modernizim të zinxhirit të ftohtë, që cilësia Made in Kosova të ruhet nga ara deri te rafti. E dyta, qasja në tregje. Me shoqatën dhe grumbulluesit do të ndihmojmë në forcimin e prezencës ndërkombëtare, përfshirë edhe përmes prezencës në panaire ndërkombëtare, aty ku marka Kosovo Berries po fiton terren çdo ditë e më shumë. Dhe e treta, standardizim dhe certifikim. GAP dhe HACCP dhe gjurmshmëria nuk janë thjesht etiketa. Janë çelësi i çmimeve më të mira dhe i kontratave afatgjatë. Raportet e sektorit tregojnë adoptim rritje të praktikave moderne dhe të pajisjeve të automatizuara. Në këtë rrugë, shoqata Mjedra e Kosovës ka luajtur një rol kyç si nyje e cila e lidh fermerin me qendrën e grumbullimit, përpunuesin me eksportuesin dhe gjithë zinxhirin me standardet evropiane. Struktura e saj që bashkon prodhuesit me grumbullues, përpunuesit me eksportues, është model i mirë i vlerës së shtuar në vend për të gjitha fushat e ekonomisë sonë. Sot, teksa festojmë edicionin e 10, dua të falenderoj çdo fermer që zgjohet para agimit, çdo punëtore që mbush arkën me kujdes, çdo teknik që mban në formë frigoriferët, çdo partner që hap dyer të reja të tregjeve. Faleminderit shoqatës për punën e palodhur, partnerëve zhvillimor për mbështetjen e vazhdueshme dhe institucionet tona për bashkërendim të përgjithshëm. Dhe sigurisht një premtim i thjeshtë nga qeveria, do të jemi partner, jo spektator. Do të jemi lehtësues, jo pengues. Do të jemi garanci që fruti i punës suaj të marrë vlerën që meriton në treg. E pata pyetur para disa muajve një fermer se si ke planet e parashikimet për sezonin. E ai m'u përgjigj që ato janë si boronica, në fillim tha janë të errëta, po në fund janë shumë të ëmbla. Le të jetë kështu për të gjithë ne, me shumë ëmbëlsi në rezultate, me shumë ngjyrë suksesi në ekonominë tonë. Urime konferenca e 10 e Mjedrës, uroj punë të mbarë, kontrata të mira dhe sezone të mbara për Mjedra, Boronica e Dredhza, që shqiptarët dhe miqtë tanë në Evropë t'i njohin gjithnjë e më shumë si për cilësi produkti, ashtu edhe për rritje prodhimi. Ju faleminderit e gëzuar.